çfarë mund të thonë një periu që zohet gjuhët vonë, çfarë pasur mund të ketë një shpjegim inshallah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë burike li ummeti fi bukuriha. Ummeti tim i është dhënë mundësia që të fitojnë shumë bereqet dhe shtim në hershmërinë e tyre. Sabah ka bereqet, na duhet të falë sabahun. Dhe duhet të kuptoj se njeriu me gjumë humbë shumë dhe gjumi nuk është qëllim vetë, gjumi është sebep. Njeriu mund të flanë, por duhet këtë gjumi arsye pse flanë, jo vetë për të flajtë. Nëse çdo punë ne në islam e bëjmë me arsye dhe e dim çka me të dim çka qëllimi. Gjumi është mjet, nuk ka qëllim vetë. Është mjet pse për të pushu që përmes pushimit pastaj nëse ti më të angazhuar më e kështu me radhë. Prandaj duhet të kuptojë që gjumin e bëna me arsye. Dhe nëse gjumin për çka e bëjmë e humb arsyeshmërinë e vet, ne realisht jemi duke humbur kohë. Dhe gjithashtu jeta është e shkurtë, shkon shpejt. Prandaj kalimi i saj na ashtu humbim kohë kur jemi të zgjuar. Domthonë jo në naj, jo në lëvizje, jo në pushim, jo në diçka e tashme me humb edhe në gjumë tepër është më e rrezikshme dhe njeriu realisht del i varfër për Allah te barekutaala. Në kuptim të mungesë së veprave. Pra duhet me gjithmonë me pas parasysh qëllimin e krijimit. Pse na kriju na? Pse na në këtë dunjë? E ndorra për këtë qëllim. Okej, çka ky qëllim a realizuat u flet atë në zgjut? Njerëz të mbajnë si kanë arrit. Do të jeta me kohë thjesht veç konsumim. Han pen dhe flan, veç konsumon. Do të më kohë prodhim, çka ke prodhu, çka ke dhon, çka po lën pas vetes. Allahu xhalla wala thot inna nahnu naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Ne do të shënojmë atë çfarë kanë bërë edhe gjurmët e tyre. Çfarë kanë lënë pas vete. Domthon, veprat që i ke bërë sa ka qenë gjallë shënohen. Edhe gjurmët që i ke lënë pas vete shënohen. Çfarë gjurmë ke lënë pas vete? Se kemi kaluar jetën gjum, pasa di se e kfill, edhe se ke marr veten, shkoj gjysa ditës, çfarë ke bërë? Prandaj duhet njëri me e llogarit vetë ti vazhdimisht. Çka po bën me kët? Çka jeta, çka buna, çka prodhova, çka lash pas vete, çka po marr me vete tek Allahu te barekotala. Dhe këto goditje vazhdimisht e këndillen me lein Allah të manduar. Edhe normalisht vendosja e projekteve të caktuar duhet këtë me kry. Dhe s'ka tjetër, vendos vijat prera, domthonjë që nuk te kalon. Disiplinë vetën tënde, nëse e kalon vijën, nëse e tepron gjum, disiplinë vetën tënde. E po tash s'ka me dal, e po tash s'ka kështu, e po tash nuk ka dalje, nuk ka gjum tepër. Mëso me e disiplinë vetën tënde. Rri me njerëz që kanë ambicie, rri me njerëz që kanë vullnet, që kanë projekte. Garon punë mira me tjerët. Dhe me lina nga këndillësh. Mirë po, milion gjitha këto, dhe për nësirë gjumi, dhe që kjo është huqe madhe dhe humbje jetës Allah në rujtë.